telefonin ku e kam? Po është tavolinës, brënda shapkës roz. E djathë. Si ka mësi që ti gjithë shkati? Mame, pra. Mirë, gjithë ju bugati? Ja, ku e ke. Ne afton për typer. Mama, cëla robat. Po? Mi laj pra... Për gjithë muajnë i do këto, më? Ma, i dua sot pas dite. A, do i veshë sot pas dite gjitha. Jo. I dua gatit larat, hekurosura, në varse, dhe të zitë për shefin tim. Ha, i bënd ti, qke? Në lumë ti. O, Bela, ku i kam qërë sot, më? Dhe cepi divanit, poshja stikut, midis librave. Na, le, le, se gjitha dhe. Kjanë këtu ke cepi divanit, poshja stikut, ke këto librat. Shishi. Qeka, ma bëj një kafe? Nuk e shikon që kam gjithë të roba ndorë. Po lëri mo bella robat kur bën kafe ndër një. E robat sot! Po që ke mo, që ke një kafe të kërkova sikura, ma. Po si mo, një kafe ti, një bluzaj, një gjajo, një gjaj, u shmën na mo bërti. Po kur u shmën edhe ti me kajt, tani që do të themin e tjerë, do bella. Ju tjerët? Ku që janë ju tjerë ti? Ti që i rritë gjithitë në ullur në karikët zyrës? O bella, është karike me peshë. Po desat mbanë ty, pasaj ullesh makinë, pasaj vjen ullesh në divan. Po unë mendoj gjithë kohës për punë. Jeta jote është aventurë. O bella, këtë që bënë ti në shpi, unë e bëjmë e sëmë vëllur, të lutem. Këtë që bëjë unë në këtë shpi, ti nuk e bëndot si kur të kesh 8 këmbë edhe 6 duar. Ashtu, a? Pa. Po pse 6? Po sa? 8. A? Po duan ku ngulesh kështë tani? Ku e dion, vetë fillove ti? Mos ma dritë mua beti, në? Qa mua beti, bella? Që nuk e jafë për asgjë, pra. Ashtu, a? Pa. Po mi mo, hajde bëjmë ndrim një ditë. Unë bëjmë mami, ti bëjmë babi. Shkoti në zyrë edhe të provojmë mirë. Edhe ti nga shkoke në ambulancë? Jo, në ambulancë nuk shkoj do të nëse... Marën kjaf njërës, po ja do bëj punët e shpisën këtu. Eta shikojmë, basta, ku që kamë të vështirë? Ashtu, o? Do të rëzohesh në gjysëm ditës. Po do marrësh telefon duke qartë, do marrësh. Do të shofin kush do qaj i pari, edhe kush do marrën telefon i pari.